202 të testuar dheri më sot, 7 mbëdhjet raste pozitive, 6 të shëruar dhe 10 aktive është gjendja e përgjithshme epidemiologike në komunën e Gustivarit, bashkëmatë të vrapqishtit e Mavrovës. Nga rastet aktive, 6 janë në komunën e Gustivarit dhe 4 në atë të vrapqishtit. Nga kjo e fundit, fatë këtësisht u registrua edhe një person që ndrojet, ndërsa komuna e Mavrovës mbetet ende pa as një rast e infektuar. Kështu deklaroi kryetari i komunës së Gustivarit Arben Taravari më një herë pas takimit të radhës të shtabit emergjencës që u mbajt gjatë ditës së sotme, ku përfaqësues të të gjitha institucioneve kompetente raportuan mbi gjendjen e fundit me koronavirus në komunën e Gustivarit, Vrapçishtit dhe Mavrovës. Në Gostivar konsiderojmë se situata vazhdojnë të jetë relativisht stabile, me gjithë sejtë 7.000 raste pozitive të registruara dhe më sotë, prej të cilëve gjasht janë të shëruar dhe një rast i cili baroj fatalisht fatkecish para disa ditve rasti i gjallit prej e, zotriut prej e, gradeci. Djetë raste aktive prej cilëve gjasht janë në Gostivar dhe katër në komunën e Vrapqishtit prej gjasht rasteve në komunën e Gostivarit, tre raste janë prej banjicës se e përme, Nëse ju referohemi numrave, situata në komunën e Gostivarit mbetet relativisht stabile dhe kjo është arsyeja që kryetari i komunës së Gostivarit do të kërkojë që të shkurtohet ora policore gjatë muajit të Ramazanit, për të filluar nga ora 21 dhe për të përfunduar në orën 5 të mëngjesit. Taravari gjithashtu do të kërkojë që edhe kafenet të fillojnë të shërbejnë me kafe në formën mer dhe shko propozojmë si shtap komunal lehtësime të caktuara në ditët në vijim. Edhe atë, shkurtimi orës policore, ora policore të nisën prej orës 21, dhe të përfundon në orën 5 të mëngjezit, kurse për fund javë propozojmë që ora policore për shdo ditë edhe për festën, për të premë të nështunën të djelën, të nisën në ora 15, dhe të përfundon ditën e nesërme në ora 5 të mëngjesit. Gjithashtu propozojmë deri të shtabit qëndror që kafenet të mund të funksionojnë, të hapen, në formën merë dhe shko, që mos mund të ulen në kafe ose të grupohen, vetëm të marin kafe me vete dhe të eci njërës. Ndërka që gjatë 24 orve të kaluara, si pas statistikave të sektorit për pun të brendshme të etov, janë kapur 8 persona, 5 në të dhe 3 në gostivar, të cilët nuk e kanë respektuar urdhërin për lëvizje dhe kufizuar. Ata janë arrestuar dhe ndaj tyre do të përgatitet para shtresë adekuate për mosveprim sipas rregullave gjatë periudhës së pandemisë. Pjesëtarët e policisë sipas të dhënave statistikore në sektorin e punëve të mbrojtshme të Tetov, gjithashtu gjatë kësaj periudhe për 18 persona në Tetov dhe 3 në Gustivar janë përgatitur vendim për izolim, kurse 29 persona edhe të 25 në Tetovë dhe 4 në Gustivar, kanë nëshkruar deklarat për vetizolim.